Përshëndetje, jam Stelina Metaj, studion në shkollën Arben Braci. Ideja, pyetja ime qëndron që ne si parti politike kemi si slogan të eci më shpejt. Ju zoti Meta, si e shifni Shqipërinë në këto vitet e fundit? Faleminderit. Ecja më shpejt e Shqipërisë varet nga pjesëmarrja juaj në politikë. Pra kur flas nga pjesëmarrja juaj, jo thjesht e ju të rejave dhe trinjve që jeni këtu, sepse pjesëmarrja juaj është treguesi, është një dëshmi e këtij vullneti, por e trinjve në përgjithësi. Jam i bindur që një pjesëmarrje më e madhe e trinjve, jo vetëm në Lesi, por edhe në gjithë forcat e tjera politike, është një presion pozitiv për të ecur më shpejt, për të kërkuar më shumë nga politika, nga vendimmarrja, për të rritur llogaridhënien e gjithë ne politikanëve, e qeveritarëve, e kryebashkiakëve, e kështu me radhë, e gjithë përfaqësuesve që duhet të zgjidhin problemet e vendit dhe problemet e rinisë, por pjesëmarrja e juaj është ikosisht edhe vullneti për të drejtuar i trinjve dhe natyrisht që kjo e theksoj edhe një herë, është një pjesëmarrje që duhet vi gjithnjë më shumë përmes dijes, përmes aftësive, përmes ideve, të cilat juve nuk ju mungojnë.